Në draft ndryshimet ligjore të cilat parashohin kyçjen e prokurorisë speciale publike në prokurorinë themelore publike, prokuroria e Katica Janevës do të fitojë mandatin të përhershëm, thot zëvendës ministri i drejtësisë Oliver Ristovski në intervistë për të përditshmen Nezavisen. Me këto ndryshime PSP-ja do të fitojë edhe autorizime tjera për hetimin e veprave penale të korrupsionit të lartë dhe nuk do të jetë kufizuar vetëm në raste të cilat dalin nga përgjimet, thot Ristovski. Ai shton se PSP-ja do të vazhdon me hetimet e rasteve që dalin nga përgjimet pasi që shohim se ka ende materiale për ndjekje dhe hetim, por do të punoj edhe në raste të korrupsionit të nivelit të lartë, gjegjësisht korrupsioni i kryer nga funksionar shtetror republik. Ndryshimet ligjore duhet të përfundojnë deri në fund të vitit 2018. Ministria e Drejtësisë po përgatit ndryshime edhe në ligjin për Këshillin e Prokurorëve, ligjit për procedurë penale dhe kodin penal, njofton zëvendës ministri i Drejtësisë Oliver Ristovski.